Ne kemi fajin vetë. Po kurthuan ne konstruktorët, kurthuan ndërtuesi që nuk e bën betonin ashtu si duhet, markën e betonit, ekurin, stadin, markën e ekurit, kursen edhe vjedh, edhe kjo bën pastaj që godina me gjithsej ka domethënë dy raste, po zakonisht projektuesi nuk e bën këtë gabim. E bën këta zbatimi. Zbatimi që vjedhin vazhdimisht. Dhe ajo bën që godinat mos i ketë ato parametra. Kene nuk kontrollohen pastaj forësia e betonit, të merret firma, sa i thotë është e imja, bëj ç'e dua. Me qartë, për kjo ama ato vë përballë një lloj panikun. Sa të tilla janë ndërtuar në Shqipëri? Dhe si mund të evidentohen nëse janë kështu? Kjo është evidentimi, jeni. Kjo është evidentimi. Patëm një moment... Tërmeti? Tërmeti ishte më duket, patëm një goditje në studio? Jo. Mos u shqetësoni. E shikoj edhe që publiku ishte pak i shqetësuar, pak i shqetësuar, mos u shqetësoni. Pak i dridhe e komplet. Mos u shqetësoni. Nuk është rrezikshëm, mos u shqetësoni fare. Tani ne umësuam, ha? Mos u shqetësoni, e shikoj, ose më duhet të qetësoj pak... Panik njerëzit. Mund duhet të qetësoj pak publiku në studio. Mos u shqetësoni. Po që nevojshme në dalim shpet që këtu, shtu që mos kini me ratë. Mas e mbaroj më ndalish. Mos kini me ratë. Jo në kohën që vëzhdo. Mendoj që mbaroj, kështu që nuk besoj se kemi probleme. I shikoj të tronë për të gjithë dhe mu vjen keshë. Me që zë po kjo ndërprere. Êshtë diçka, Maxi ka shkryt një liber. Unë kam shkryt artikullën e parë me 26 tetor të 2000. Dhe më thënë, 19 vjetë e një muaj për parë se të ndodhë të kjo ngjarë, në cilën kam kërku që të merret parasysh pa tjetër studimi gjeologjik kur bën ndërtime, do në mos bën ndërtime pa studim gjeologjik, po ndodhën këtu në Shqipëri që askush nuk na e varë njeve, ne lodhemi, shkrujmë, themi edhe thonë na lodhikë, ta që duke folë. Edhe është një gjë, do më thënë, ma konfirmojnë që është tërmet nga... Më sili mikrofon në studio, të të mërgjia, se që do ju ajabë Unë kam frikë se njëzit do harronë qafë kam neve, edhe do më lidhe me kur të bitër me të tjetër pasajt përserisim një të gjëra. Problem të madhë shpirë. Si mas bibliotekës komptare, libra shkencore janë 2%. 2%. Në panajirin e libri që u zhvillua, nuk kishte asë i libër 3 shkencore. Nuk u bë asë i diskutim, nuk u dhe asë i qmim. Po sa libra të rinjë shkencorë në një do vitë për bibliotekat e institucionën shkencorë? Nuk ka asë një libra për bibliotekat e institucionën shkencorë? Nuk ka asë një libra për bibliotekat e institucionën shkencorë? Sa ishte ky tërmet që nga goditi tani? Jo, mu më thanë që është tërmet, ma konfirmu që tërmet është e ndjekin. Është tërmet, për nuk ka dalë akoma, ndoshta Zoti Duni mund të na japë një përgjigje zyrtare se sa ishte ky... Nuk ka asë një libra për tërmetet e Shqipëri. Një libër, ta kesh. Nuk kemi asë i libër për... Ka një libër. E nese, mirë, por nuk njëfet. E kam marrë unë, se ma ka dhuru autori. Nuk ka asë i libër për përmbytje të Shkodër. Në kone e partisë punës, jepesh i shmimet e Republikës për shkenstarë. Sot nuk i njef njeri, që janë njëzit më të rëndësishëm. Kishte revisën dërtu si revisën gjeologu. Sot s'ke asë i revisë. Buletinë shkenze gjeologike bëtojt akoma. Vetëm një tira shumë të kufizuar, edhe shpërndat mes personave... Sepse është problemi që qeverit nuk interesohen për këtë punë, shikojnë kush si do zgjidhet për atë tjetërën, edhe për kërkimi shkencor që duhet kish një ministri, ministri e kërkimi shkencor, nuk kemi asë një gjë, nuk kemi asë një fond.